Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Qeveria e Maqedonisë së Veriut vijon përpjekjet për miratimin në kuvend të propozimit të modifikuar francez. Zëvendës kryeministri i parë Artan Grupi u shpreh se ka frikë se nëse nuk e pranojnë këtë propozim, vendin e të ardhme do të duhet të bëjë kompromis me propozim edhe më të keq. Duhet të jemi të sinqertë me qytetarët. Në vitin 2011 kishim zgjidhje për kontekstin me Greqinë që ishte shumë i mirë me atë që e miratuam në vitin 2018. Kam frikë se ky propozim që nuk është më i miri, por më të mirë nuk do të marrim asnjëherë. Shumë i keq do të jetë ai në të ardhmen, deklaroi grupi. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski dënon sulm me mbi policinë duke vlerësuar se sepse protestat janë e drejtë demokratike, dhuna nuk mund të arsyetohet me asgjë. Ajo që ndodhi para kuvendit nuk është fytyra e vërtetë e Republikës së Maqedonisë Evropiane, vendatar i NATO-s, shkruan Kovacevski. Sipas kryeministrit, dhuna dhe urrejtja nuk janë dhe nuk mund të jenë zgjidhja asnjë problemi. Nxitësve të protestës, siç shkruan, i porosis, mos manipuloni dhe mos i keq përdorni të rinjt për t'i kënaqur orekset tuaja politike. 27 prilli nuk mund të përsëritet, apelon kreu i qeverisë. Ministri i Punëve të Brendshme i Maqedonisë së Veriut viziton në spital dy policët e lënduar rënd nga përleshja me protestuesit një natë më parë dhe paralajmëron dënim të autorëve. Oliver Spasovski njoftoi se gjësia e lënduar 47 policë, ndërkaq dy prej tyre janë me lëndime serioze. Ky rast të kujton 27 prillin. 30 persona me kapele shkaktuan tër sulmin dhe institucioneve dhe policëve, tha Spasovski. Për këtë ngjarje janë arrestuar 11 persona, dy prej cilëve të mitur. Kushdo që godet policin dhe objektin jetësor në vend, do të dënohet ashpër, paralajmëroi Ministri i Punëve të Brendshme. Opozita Maqedonase mbylli natën e tretë të protestave kundër propozimit francez për zgjidhjen e mosmarrëveshjeve me Bullgarinë. Përleshje me policinë, dhunë institucioneve, të lënduar dhe të arrestuar është bilanci i ditës së martë. Protesta filloi para qeverisë për të vazhduar më pas në drejtim të Ministrisë së Punëve të Jashtme. Protestuesit goditën me sende të forta në drejtim të objektit të ministrisë teksa kërkonin dhe dorëheqjen e Bujar Osmanit. Nga aty protestuesit vijuan në drejtim të parlamentit duke thyrë disa xhama. Gjendja u përkeqësua atëherë kur turma e rrëzoi barikadën metalike dhe filloi të përplasej me policinë. Qeveria e Maqedonisë së Veriut ndryshon buxhetin. 25 milion denar shtesë ose rreth 400 mijë euro janë siguruar me amendamentet e inkorporuara në ribalancimin e buxhetit për këtë vit. Këto para, siç njofton Ministria e Financave, referohen projekteve në shëndetësi, mjedis dhe infrastrukturë. Qeveria në seancë miratoi ribalancimin plotësues të buxhetit, në të cilin si të hyrat ashtu dhe shpenzimet janë rritur në krahasim me parashikimet fillestare. Me ribalancimin, rritja ekonomike parashikohet të jetë 3.2% e nxitur nga konsumi i brendshëm, i cili pritet të shënojë rritje prej 3.3%. Investimet bruto pritet të rriten me 5%, ndërsa përveç shpenzimeve kapitale buxhetore, kontribut përkatës pritet edhe nga investimet private. Të njëjtën Këshilli Gjyqësor në Maqedoninë e Veriut vendos për nisjen e analizës në gjykatat e vendit për të verifikuar sa gjykatës mungojnë. Plotësimi i vendeve vakante nuk pritet përpara muajit dhjetor. Të njëjtën çdo koordinator i gjykatave do të detyrohet të bëjë analizë të numrit të gjykatësve në çdo gjyq, në cilat materie gjykojnë dhe sa lot punohen. Mbi bazën e kësaj analize, Këshilli Gjyqësor do të marrë qendrim se si do të plotësohen vendet vakante në disa gjykata. Presim që mungesa të amortizohet në dhjetor kur do të zgjidhen 30 gjykatës të rinj, thon nga Këshilli Gjyqësor. Të njëjtën pritet të vendoset edhe për konkursin e ri për kryetar të gjykatave. Zgjedhjen e ushtruesve të detyrave në gjykata nga të cilët kryetarët dolën në pension, Këshilli Gjyqësor nuk arriti ta bëjë në seancën e fundit për shkak të pushimeve vjetore. Rajoni. Rriten me 6% pagat në arsim dhe shëndetësi në Shqipëri. Vendimi u mor në mbledhjen e Këshillit të Ministrave do të hyjë në fuqi në datën 1 korrik. Sipas Ministres së Arsimit, Evis Kushi, përmes tij pritet të përfitojnë rreth 30.000 mësues. Për herë të parë në këto vitet e fundit, po rritet edhe paga e punonjësve psikosocial dhe të oficerëve të sigurisë. Ashtu sikurse do të rritet paga e të gjithë mësuesve, mësuesve ndihmës, mësuesve të shkollave profesionale, do të rriten pagat e punonjësve të sistemit para shkollor, pra të gjithë edukatorët e kopshteve, ashtu sikurse të gjithë punonjësit e konvikteve, por edhe të qendrave kulturore të fëmijëve në të gjitha bashkitë e vendit. Ndërsa në sektorin e mjekësisë përfitues janë mbi 19.000 punonjës të shëndetësisë. Ministri i Shëndetësisë Ogerta Manasteliu tregon disa nga detajet mbi kategoritë përfituese. Duke filluar nga data 1 korrik, ashtu sikur se ne e kemi premtuar, për të gjithë mjekët, infermierët, teknikët e laboratorit, imazhërisë,
Të gjithë profesionistët e shëndetësisë që ofrojnë shërbime për qytetarët, paga e tyre rritet me 6%. Krahasaj u miratua dhe shpërblimi financiar për të gjithë ata mjek që përfundojnë specializimin e ushtrojnë profesionin e tyre larg vendbanimit. Në masën 15.000 lek në muaj, për të gjithë ata mjek të cilët përfundojnë specializimin dhe në bazë të kontratave me Ministrinë e Shëndetësisë ushtrojnë profesionin e tyre jashtë vendbanimit, pra në spitalet rajonale, do të përfitojnë këtë shpërblim financiar mbi pagën. 10 milion dollarë është efekti financiar i rritjes së pagave dhe shpërblimeve. Tenderat për varezat publike në Tiranë dërgojnë në prangat 8 persona. Në kuadër të një operacioni nga Prokuroria dhe Krimi Ekonomik, ka rezultuar se 3 nga 8 arrestuarit shisnin tokë për vare të parablerë, të cilët kushtonin deri në 2 milion lekë të reja. Në prangat e policisë ka rënë përgjegjësi sektorit të varezave publike në Bashkinë e Tiranës. Shqipëria nuk do të marrë masa shtesë për të frenuar përhapjen e rasteve të reja të COVID-19. Nuk është rasti për të propozuar ndonjë mas tjetër përveç asaj të vaksinimit. Zëvendës Ministri e Shëndetësisë, njëra si dhe kryetare e Komitetit Ekspertëve Mira Rakacoli, tha se vetmja mas që duhet të marrë tani është vaksinimi. Prandaj, Komiteti fuqishëm bën apel për bërjen e dozave të vaksinimit, duke vazhduar me dozën e tretë ata që kanë bërë të dytën, duke vazhduar me dozën e katërt atyre që kanë bërë të tretën, sepse të gjithë qytetarët i kanë sot të disponueshme vaksinat e tyre në të gjitha qendrat shëndetësore të cilave ato i përkasin. Ekspertët e kanë cilësuar si emergjencë vaksinimin me dozën e tretë të moshuarve, dhe atyre që vuajnë nga format e rënda të sëmundjes. Ato rekomendojnë gjithashtu dhe vendosin e maskës të ambientet e mbyllura, më specifikisht nga të sëmurët kronik. Referuar bilanci ditor të bërë nga Ministria e Shëndetësisë përveç Tiranës për hapje rasteve të reja, përkonte në zonat bregdetare, më së shumti në Vlorë, për të ndjekur më pas nga Shkodra dhe Durrësi. Shqipëria vendos një post kufitare televizshme. Vendimi është bërë publik nga Ministri i Punëve të Brendshme Bledi Çuçi në ceremoninë e dorëzimit të Durrës të 5 barkave të reja të patrullimit dhe dy pajisjeve të survejimit me teknologji të lartë për ruajtjen e kufirit të financuara nga Bashkimi Evropian përmes programit TIPA. Ne do të vendosim në brigjet shqiptare një post kufitare lëvise në mënyrë që çdo mjet lundrus që do të hyjë në Shqipëri nuk ka nevojë të shkojë në një nga tre portet kufitar që ka Shqipëria, por mjafton të lajmëroj në pikën ku është dhe do vi vetë mjeti i kufirit për të marrë dhe për bërë gjithë procedurat e hyrjes në territorin e Shqipërisë. Përmes saj do të lehtësohet hyrje në territorin tonë me mjete lëndruese apo të shtetasve shqiptar që duan të dalin në mesdhe pa që nevoja të paraqiten në portet e vendit tonë. Shqipëria dhe Serbia përmirësojnë kushtet për nxitjen e turizmit mes dy vendeve. Ministri i Turizmit dhe Mjedisit e Shqipërisë Mirela Kumbara Furxhi u prit në Beograd nga Ministri e Tregtisë, Turizmit dhe Telekomunikacionit të Serbisë Tatjana Matić. Në një fjalim për para gazetarve, Kumbaro tha se nga viti 2019 deri në vitin 2021, numri turistëve serb në Shqipëri është rritur me 110%. Është rezultati i komunikimit më të mirë brenda Ballkanit të hapur, i cili krijon frymën e komunikimit që është e nevojshme, tha Kumbaro. Bashkëpunimi midis vendeve tona, jo vetëm në kuptimin politik dhe qeveritar, por edhe në i sektorit privat mes tyre, ka bërë që ky sektor jo vetëm t'ja dali me sukses, por të paralajmëroj ndërkohë dhe për vitin ku jemi, një vit shumë interesant për sa i përket rezultateve, duke e kaluar pragun e mbijetesës, duke shkuar në nivelin e suksesit. Me këtë rast edhe homologja serbe bërë një bilans të turizmit duke e vlerësuar për këtë projektin Ballkani i hapur. Tani kemi diku 63% të rritje për 4 muajt e parë të këtij vitit, edhe kemi edhe rritje të hyrjes së devizave prej mbi 45%. Kemi mbi 1.700.000 turistë huaj që kanë ardhur edhe mbi 5 milion bujti apo fletje dhe konsiderojmë që është rëndësishme të bashkëpunojmë në lidhjen rajonale. Dy ministre diskutuan dhe për problemet me të cilat përballet rajoni, mungesën e kapaciteteve njerëzore, si dhe projektin që lidhet me digitalizimin e ofertës turistike. Malezi kërkon pasaporta për të pranuar kalimin e kufirit për fëmijët 9-18 vjeç.
Ministria e Punëve të Jashtme të Kosovës njofton se Malezi pezullon vendimin e mëparshëm në bazë të cilit fëmijët nën moshën 18 vjeçare nga Kosova lejoheshin të kalonin kufirin vetëm me certifikat të lindjes. Sipas vendimit të ri, edhe ky grup i shtetësve duhet të jenë të pajisur me një dokument të vlefshëm udhëtimi. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Parlamenti Europian miraton rezolutën për Kosovën të prezantuar nga raportuesi e Parlamentit Europian Viola von Kremon. Dokumenti u pranua pas një kundërshtim në asnjë amendament. Nga 637 eurodeputet, 469 nga ata ishin pro, 96 kundër dhe 72 abstenuan. Raportuesja për Kosovën Viola von Kremon theksoi nevojën për liberalizimin e vizave për Kosovën si dhe procesin e saj të dialogut me Serbinë. Parlamenti Europian dhe unë personalisht e kam ripërsëritur vazhdimisht nevojën e dhënjes së menjëhershme të liberalizimit të vizave, i cili ka kohë që është vonuar pavarësisht se Kosova i ka plotësuar të gjitha kriteret. Të gjithë qytetarët e Kosovës meritojnë të jetojnë në një vend që gëzon respekt të plotë ndërkombëtar dhe perspektivë të qartë integruese europiane, deklaroi von Kremon. Eurodeputeti bullgar akuzon Beogradin për provokim në Kosovë dhe Bosnjë përmes një statusi në rrjetet sociale. A i shpreh shqetësimin se Serbia po vepron sikurse të jetë aleati më i madh i Kremlinit në Europë. Serbia në gjendjen e saj aktuale nuk ka vend në Bashkimin Evropian, shkruan Angel Dzhambaski. Bota. Lehtësohen kushtet për marrjen e lejes së përkohshme të qëndrimit në Gjermani. Kabineti qeveritar miratoi paketën e parë të reformës së emigracionit. Përmes këtyre ndryshimeve, emigrantët që jetojnë prej 5 vitesh apo më gjatë në Gjermani me statusin pezullimi përkohshëm i dëbimit të personave pa të drejtë qëndrimi, do të kenë mundësi që të jetojnë legalisht gjithmonë në Gjermani. Konkretisht, personat e prekur nga rregulloria do të marrin një vit provë, një leje qëndrimi. Nëse në këtë kohë ata tregojnë se zotërojnë gjuhën gjermane dhe mund të asigurojnë jetesën, mund të marrin një leje qëndrimi afatgjatë në Gjermani. Nga rregulloria e re, do të përfitonin 105.000 vet. Volodymyr Zelensky kërkon garanci shtesë nga NATO për paprekshmërinë e Ukrainës. Në një fjalim në tryezën e rëmbullakët vjetore të The Economist, presidenti i Ukrainës tha se pavarësisht se Ukraina nuk është në NATO, ka nevojë për një garanci sigurie. Ne kemi nevojë për një sistem garancisë sigurie, një hapësirë kaq të sigurt që të jetë efektive edhe në kushtet kur nuk jemi në aliancë. Ne nuk jemi në NATO, por jemi në këtë rrugë, deklaroi Zelensky. Një ditë më parë, ministri rus i mbrojtjes Sergei Shoigu deklaroi se operacioni special rus në Ukrainë do të përfundojë kur Rusia të arrijë objektivat e saj. Operacioni special në Ukrainë do të përfundojë me përmbushjen e plotë të gjitha detyrave. Sot prioritet është ruajtja e jetës dhe shëndetit të popullatës ushtarake dhe civile ruse, tha Shoigu në një konferencë në Moskë, siç raportojnë agjencitë ruse të lajmeve. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.